Kjo është Rudina tek dy hermat. Shikoni sa ka ndryshuar aktoria. E kush nuk e kujton vajzën simpatike e Jeni Rudina në filmin Dy Hermat, por sot ajo nuk është më një vajzë vogël, por një zonjë e rritur dhe biznesmene. Aktoria Manjola Begolli ka mbaruar studimet për ekonomik dhe sot ajo është një biznesmene. Pas shumë vitesh ajo është rikthyer në ekran duke rikthyer dhe një herë emocionet e atij filmi të pasvendësueshëm.